Pa në studio më është bashkuar zoti Blendi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma zoti Klosi. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Keni bërë mbledhje të shpeshta të forumeve të partisë. Disa herë keni mbledhur edhe asamblen këtë vjesht dhe ditën e premte do të jetë edhe kongresi i Partisë Socialiste. Ndërkohë, zgjedhjet në fakt janë pas një viti e gjysmë. Pse gjithë ky angazhim? Mund kemi ndonjë surprizë nga e premtja, duket si angazhim para zgjedhor? Jo, është fakt jeta normale e Partisë Socialiste, e cila gjithmonë edhe pse në vitet e fundit, në dekadën e fundit ka pasur vetëm fitor, gjithmonë ka treguar që mbas çdo fitore rigjeneron veten e saj, përpiqet të gjejë problematikat, ato çfarë duhet rregulloj, çfarë duhet përmirësoj. Dhe kjo ka ndodhur edhe kësaj radhe mbas zgjedhjeve të pushtetit lokal, ne kuptuam që realisht kemi forcë shumë madhe në gjithë teritorin, forcë cila fitoi 54 nga 61 bashki të vendit, qeverisë në shumicën dërmuese të bashkive, pushtet qendror, pushtet lokal, por ky nuk është i vetmi, domethënë tregues që ne jemi të gatshëm fitojmë zgjedhjet e ardhshme të 2025-s. Ne duhet të jemi parti e madhe, jemi parti e fortë të organizohemi për të qenë të gatshëm për të fituar përsëri 2025-n. Dhe kjo në fakt është edhe thelbi i asaj çfarë ka ndodhur gjatë këtyre dy muajve të fundit. Jemi përgatitur, kemi takuar të gjithë antarësinë e Partisë Socialiste, antarët e Asamblesë Kombëtare, asamblet e zgjeruar në të gjithë Shqipërinë, pra kemi takuar gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste për të folur se çfarë ne duhet bëjmë në periudhën vazhdim, periudha nga kongresi i 8 dhjetor deri në kongresin e pranverës, si është kongres zgjedhor, do të jetë një periudhë intensive pune ku duhet të rienergjizojmë gjithë strukturën e Partisë Socialiste, për që në gatshëm jo vetëm për të fituar 2025, për që në gatshëm për të vazhduar jetë gjatësin tonë. Kemi vendosur tashmë që du të mundojmë fort, për që një parti e fort, e strukturuar, një parti vitale, një parti fituse, për një parti që profeson edhe përçon intereset e qytetarëve. Ditën e premte, çfarë do të presim nga kongresi? Do të keni ristrukturim të partisë përveç se do të bëhet dezyrtarizimi juaj si sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste? Do të ketë një kongres arritjesh dhe një kongres diskutimi, një kongres ku do të shpalosim edhe problematikat e organizimit brendshëm të jetës së Partisë Socialiste dhe çfarë do bëjmë në vazhdim për të fuqizuar strukturën tonë. Por njëkohësisht bashkë me të do të ketë edhe një analizë të plotë të atyre çfarë kemi bërë në qeverisën e vendit, reforma që kemi realizuar në këto 10 vite qeverisje qendrore dhe çfarë presim që të realizojmë nga në më pastaj. Pra, kush janë pikat kryesore mbi të cilat ne bazojmë forcën tonë për ta përmirësuar atë, për t'ia treguar në radhë para antarësisë kongresit dhe më pastaj gjithë qytetarëve shqiptar, dhe për të filluar përgatitjet, siç e thash, për periudhën për zgjedhjet e ardhshme, kur do ato qofshin, por padyshim zgjedhjet e 2025-s duket sigurisht një vit larg, por një vit për i partitë madhe si Partia Socialiste, i parti që kërkon të marrë mandatin e katërt, janë shumë pak, një vit është shumë pak për të përgatitur. Kështu që ne qartazi po përpiqemi të strukturojmë veten tonë për që të gatshëm të fitojmë. Po në kuadër të zgjedhjeve, keni në plan të keni edhe ndryshime të bëni më saktë, ndryshime të drejtuesve të qarqeve? Jo, nuk besoj që është momenti që dhe në kongres të diskutohen këto. Këto janë problematika që diskutohen në asamblen kombëtare të Partisë Socialiste. Do të ketë fakt një pasi kemi bërë një analizë shumë të mirë dhe mendoj që shumë të diskutuar brenda gjithë strukturës sonë, kemi tashmë disa shtylla një platforme rienergjizimit të strukturës organizative të partisë, cila synojnë që të krijojmë një ambient të mirë të brendshëm brenda vetes sonë, të japim jetë gjatësi Partisë Socialiste, të japim jetë gjatësi strukturës sonë organizative, duke filluar që nga organizata bazë, të kërkojmë të punojmë tek Indit, të punojmë tek qeliza strukturore e partisë sonë, pra të organizata bazë, të jetë ajo sa më tepër përfaqësuese. Por njëkohësisht duke u përpjekur që të krijojmë edhe një atmosferë pune brenda gjithë hallkave të partisë, dhe ajo që një nga pikat e rëndësishme do të punojmë fort gjatë vitit në vazhdim, dhe që do të jetë një detyrë e rëndësishme jona, është të hapim strukturat e partisë, të krijojmë forume të hapura në çdo forumi politik të Partisë Socialiste, ku të kemi mendimin jo vetëm të antarësisë sonë, ku të kemi mendimin jo vetëm të atyre që na votojnë, po të vendimin e qytetit. Pra, çdo bashki do të ketë
në strukturën e saj organizative në asamblet e zgjeruar atë partisë bashkisë, do të ketë forumet për opinionin e qytetit, për mendimet e qytetit, për gjëra që i takojnë qytetit, ja thot Partisë Socialiste, dhe shpresojmë shumë që kjo punë të krijojë një atmosferë edhe më të, le të themi, pranueshme nga ata që na votojnë, na mbështesin. Dhe pse jo, siç e kemi thënë shpesh në takimet e fundit, ne nuk merremi asfare me opozitën, por ne merremi me hallet dhe shqetësimet e qytetarit. Pra, një mënyrë për të thithur këto shqetësime do të jenë dhe forumet e hapura të Partisë Socialiste. Çfarë do thotë kjo që nuk merremi me opozitën? Nuk do merreni as me opozitën, me ato çka është duke bërë në sallë parlamenti, i cili tashmë prej javësh vetëm sallë parlamenti nuk është më. Për sa i përket funksionalitetit, ka tym, ka flak, ka të shtyra, ka të shara, çfarë nuk ndodh në atë sallë përveç asaj që duhet të ndodhë, një seancë normale parlamentare. Do merrni masa për këtë që t'i kthehet normaliteti të parlamentit dhe në fund fare edhe ne të marrim vesh se çfarë po bëhet, për shembull, është njëntën buxheti. Seanca e parë buxhetit kaloi pa u marrë vesh asnjë gjë. Jo, më qartazi e thoni që ajo nuk është një seancë parlamentare, pra mund të ketë emrin sallë parlamentit, po ata nuk e mendojnë se është kjo detyra, ja i vënë zjarrin karrigeve. Pra, do në janë veprime që s'kan lidhe fare me jetën parlamentare, kështu që nuk mund të na kërkojnë, nuk mund të kërkohet Partisë Socialiste që të gjejë rrugën Partisë Demokratike. Shikoni, edhe aty janë vetëm tre veta që janë si më aktivët, janë ata përvojësuesit më të flak të Foltorës, po nuk ka asnjë frymë opozitare, nuk krijojnë asnjë moment as brenda vet grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kështu që mos ja kërkoni Partisë Socialiste që të edukoj kolegët e opozitës, ne natyrisht nuk na pëlqen që ajo sallë të jetë në atë situatë, por edhe nuk është zgjedhja jonë, është zgjedhja e Partisë Demokratike dhe ne në atë sallë, nëpër këto studio, në terren, ne shkojmë për t'i folur njerëzve, për t'i folur qytetarëve, për të bërë politikë nëpërmjet fjalës. Po pra, nuk bëhet dëgjuar. Jo, ne ato çfarë kishim për të thënë për buxhetin, ne i thamë në të gjithë Shqipërinë, prandaj duke devijuar dhe nga ajo çfarë ndodh në parlament, ne e bëm dialogun ton me shqiptarët për buxhetin gjatë gjithë periudhës buxhetit, ne shtym kongresin nga 4 nëntori datë e përcaktuar në 8 dhjetor. Vetëm sepse ishte një periudhë diskutimi të projekt buxhetit për të folur se çfarë projekt buxheti i ri ka për të realizuar, kush janë arritjet tona, diskutimet e grupit parlamentar të Partisë Socialiste janë bërë në sistemin online, padyshim jo ashtu siç do duhet të ishte, por janë realizuar. Çfarë domethënë diskutimet e qeverisë tashmë do bëhen vetëm jashtë sallës së parlamentit? Jo. Pjesa e opozitës që është në sallë dhe është duke krijuar atë situatë, ka bërë të qartë që kjo është zgjedhja e tyre. Kjo është zgjedhja e tyre dhe jo zgjedhja juaj cila është. Zgjedhja jonë është që ne të realizojmë detyrat tona, të vazhdojmë dialogojmë me qytetarët, shpalosim programin, problematikat tona, të shkojmë në sallën e parlamentit, të votojmë ato çfarë kemi për të votuar, të votojmë ligjet që vjen qeveria apo ligjet që vijnë nga kolegët deputet. Pra, ne të mbajmë në funksion parlamentarizmin shqiptar, nëse në detyrën e tij funksionale, pra të bërjes së miratimit të ligjeve. Pastaj, për sa i përket debatit me opozitën, është një gjë që duhet ndodhi, padyshim, po është një zgjedhje atyre, në mungesë të argumentit, mungesë të forcës, mungesë të leadershipit, mungesë të programit, mungesë të alternativës në fund fundit, kanë zgjedhur të ndezin flagadan. Flagadanët i pam pardje në stadium, ka plot, nuk është një merit e madhe, ndezhës i flagadanësh, e bëjnë shumë trinje dhe adoleshen stadiume, bëjnë edhe disa kolegë të Partisë Demokratike, është zgjedhje. Pra, ne i drejtojmë i qytetarëve duke folur, duke diskutuar, duke bërë reforma, duke miratuar ligje, duke konsumuar kohë për të folur me ta. Ata e konsumojnë atë mundësi që kanë për të bërë opozit, duke djegur karriget e parlamentit. Është një zgjedhje. Mos kërkoni që s'ka zgjidhje, do presim kur qetësohet Berisha vetë me të tjerë. Po, nuk mendoj që do të ketë një qetësi të shpejtë të grupit tyre, pasi problematikat nuk kanë lidhje me sallën e parlamentit. Problematikat kanë lidhje me drejtësinë, kanë lidhje me problematikat që Berisha ka vetë, kanë lidhje me problematikat që grupi i Partisë Demokratike tani tashmë ka brenda vetes saj, dhe janë shumë pak lidhura me çfarë ligje miratohen në parlament. Ju e thatë shumë drejt. Buxheti është nga pikat më, le të themi, më të rëndësishme të jetës parlamentare. Në një vit parlamentar, buxheti është kulmi i diskutimit parlamentar. Në vite në parlament harxhohen me orë të tëra, me ditë biles diskutimi i buxhetit në parim, ku të gjithë deputetët flasin në këndvështrimin e tyre, në problematikat e zonës tyre, në atë çfarë mendojnë thonë
për këndvështrime ndryshme, opozita a ka nga ditët e forta parlamentarizmit diskutim në bugjetit, ku duhet cilë amendamente, diskutoj projekt ligj, të diskutoj projekt bugjetit, të mendoj si mund të bëjnë ata ndryshe që njerëzit dëgjojnë. Ndërkohë që ne flasim dhe themi ato që ne mendojmë se do të bëjmë, ata djegin sallën. Pra, kjo është alternativa atyre, nuk tani mos kërkoni që asta gjykojmë, është një mënyrë të bërit opozit. E kanë zgjedhur, faktet dhe dëshmit janë shumë të këqija për ta, humbja e vazhdueshme në zgjedhje i ka bërë që të jenë gjithmonë më keq, po kjo është zgjedhja atyre, mbase me këtë zgjedhje mendojnë se mund të krijojnë më shumë solidaritet në një grup caktuar votuesish dhe kjo është zgjedhje, nuk është qëndrim i gabuar, nuk është një qëndrim në nxitim. Nuk është një qëndrim i një revolte. Se po të kishte revolt, dakord e kuptoj një moment shpërthimi, po ajo është një qëndrim, ka një qëndrim. Mendojnë se mund të marrin më shumë vota, se ne aty flasim jo për të mbushur dashë mendjen njëri tjetrit. Ne në parlament flasim për të na dëgjuar njerëzit. Ne flasim, ata djegin karriget. Nëse qytetarët shqiptar kanë arritur momentin që duhet mendojnë se ata që djegin karriget janë për të marrë karriget e qeverisës për një vit. Kemi garën dhe përballjen elektorale, do shikojmë se çfarë do gjykojnë njerëzit, por pak muaj kanë kaluar nga 14 maj kur patëm garën e pushtetit vendor dhe pam që përgjigja e qytetarëve ishte radikale kundër kësaj mënyre të bërit opozit. Mos kërkoni nga ana jonë që të përcaktojmë mënyrën se si opozita do të bëjë detyrat e saj edhe fakt strategjinë e saj politike. Ka një strategji, bën kongres, ne do bëjmë kongres në datën 8, ata e bën kongresin në datën 2, vendosën që do të zgjedhin këtë mënyrë për të bërë opozitë. Është zgjedhja atyre, është si mendoni që ne çfarë duhet bëjmë në këtë rast? Ne po i gjykojmë, po dhe mendojmë, kemi bërë gjykimin tonë, mendojmë që ne duhet të vazhdojmë përpara, mos shikojmë se kush diet karriget, po shikojmë se si ndërtohet Shqipëria. Mirë, zoti Klosi, po ju mbaj dhe për një argument të fundit, kemi një ndërprerje të shkurtër të detyrueshme. Ne jemi rikthyer në studio, jemi sërish me zotin Klosi dhe për një argument të fundit, duke i referuar sërish punimeve parlamentare, një nga gjërat me të rëndësishme dhe ndoshta edhe me urgjencë për të bërë është edhe reforma zgjedhore. Kjo e fundit kur do të realizohet apo presim që të qetësohet salla parlamentit dhe opozita? Është e vërtet, është një nga detyrimet që ne kemi nga raporti së BE-Odirit. Natyrisht gjithmonë zgjedhjet në Shqipëri bëhen më mirë se sa një herë më përpara, po gjithmonë ka gjëra për të përmirësuar edhe në fakt ka disa problematika që duhet zgjidhur nga raporti së BE-Odirit. Reforma bipartizane në reformën zgjedhore është shumë e rëndësishme sepse është një nga ato ligje të cilët kushtetuta ka përcaktuar si kod, pra si kod i cili kërkon 84 vota në parlament, votë cilësuar. Dhe kërkon një dakordësi të dyja krave politik, pra të ketë 84 vota në parlament, nuk mund të ketë pak të nësishë shmenduar kur është realizuar kushtetuta e Shqipërisë dhe logjika parlamentare të ketë një forcë politike, dhe vota është ajo që kërkohet konsensuale, por për të realizuar këtë reform, është logjika i kërkon që të ketë një komision bipartizan, një komision me të dyja krahët e politikës për dënë gjithë opinionet e tyre, për të ndërtuar një agend për bashkët dhe mundësisht një konsensus dhe kompromis që pasaj përthyet në vot në parlament, për të mbyllur disa problematikat, cilat në dërisht nuk është se e lënë Shqipërin pas zgjedhjeve, po përmirsojnë standardet në zgjedhjeve. Kështu që është edhe ky një nga debatet, ka qenë një debat në fakt absurd nga krahu i partisë së djathtë ose opozitare, nga të treja degët e opozitës ose të katra degët që ka opozita në një parlament, se kush do ta drejtoj atë komision, bashkë drejtoj atë komision, po zien nuk kanë gjetur një konsensus, nuk kanë një listë aprovajsusësh, por ne jemi gjithmonë të gatshëm, ose BE-ja e kërkon, do të thonë partnerët ndërkombëtarë kërkojnë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar disa herë që të kemi në diskutim në këtë debat, Partia Socialiste ka marrë pjesë në gjitha të rryezat, por si që tash është një komision dhe një reform që duhet bërë e dy palqë. Prandaj presim me shumë, le të themi, me shumë qetësi, se vendimarrjen e partive të djatha për të përcaktuar
se kush do tjetë përfaqësues të tyre në këtë diskutim, dhe kanë një propozim për të bërë. Por me sa duket, është e vështirë që të presim nga ata përgjigje për pyetjet e OSB Odiri dhe për pikat që kërkon për të zgjidhur. Ka disa gjëra që duhen Po presim që të kenë të vinë përfaqësues të tyre në komision, që të bëhet quorum i komisionit dhe të fillojë punë komisioni. Kjo është një nga absurde, thashtë, sepse ata zihen se kush do të jetë bashkëkryetari, po në atë komision ka shumë pak rëndësi kush është bashkëkryetari, ka rëndësi antarët, t'japin një opinion e tyre. Komisioni nuk merë vendime të fundme, komisioni prezanton para parlamentit propozimet për sa i përket reformës, ndryshimin në kodit elektoral, dhe në këto kushte pra kërkohet që të ketë konsensus, por konsensus nuk është në komision, vendimarja nuk është komision, vendimarja është në parlament, pra vota e deputetve përcakton rezultatin e votimit në parlament. Kështu që është një situatë absurde, por që tani po mësojmë me absurditetin e mungesës opozitës, spresonim shumë që të ketë një dritë në fund tunelit tyre, tuneli po bëhet gjithmonë më i gjatë, më i errët. Ne po presim, si që thash, me qetësie dhe me atë çfarë na karakterizon, të qetë dhe pa humbur busullën, pa gjymuar të humburit në tunel, ne vazhdojmë të qeverisim, bëjmë reforma, të ecim përpara. Që do më thonë, kur do bëhet reforma zgjedhore? Reforma zgjedhore do të bëhet kur ata të vinë të ulen në komisionin bipartizan, në rast se do duan të ketë një diskutim. Por në rast se ne do të shikojmë që ata do mungojnë, do të përpiqemi që të thrasim ndërgjegjen e deputetëve për të votuar në parlament disa gjëra të rëndësishme për kodin elektoral, por që thash, është gjithkohon e shumë e nevojshme që këto amendamentet ligjit zgjedhor të diskutojnë në komisionin bipartizan, të dalin si zgjedhje në komisionin bipartizan dhe mos jenë një vendimi një anshëm i forcës politike. Ne nuk i kemi votat në parlament për të votuar të vetëm kodin zgjedhor. Faleminderit që ishit në studio me mua. Faleminderit juve.